Ekonomia e Kosovës po zhvillohet më shpejt se sa ajo e Serbisë. Madje me një rritje reale të bruto produktit vendor prej 3.6%, Kosova në vitin 2016 përveç Serbisë të i kaloi edhe Shqiprinë, Maqedoninë e Malin e Zi. Rritja ekonomike e shtetit të Kosovës do të prijë edhe në vitin 2017. Parashikimet tona për vitin 2017 është se do ketë një rritje prej 3.9%, domethënë do të ketë një ngritje prej vitit kaluar, ndërsa në vitin 2018 parashohen se do të ketë një rritje më të madhe. Shtytësit kryesor të kësaj rritje në vitin 2017 dhe 2018 pritet të jetë prapë investimet. Sipas raportit të Bankës Botërore, edhe pse papunësia mbetet sfiduese, rritja ekonomike krijon premisa për uljen e numrit të papunëve. Megjithatë, as ky institucion nuk ka shifra të sakta për numrin e papunësisë. Përkundër dëshmive të mirë së ardhura për krijimin e vendeve të punës në vitin 2016, Kosova duhet ta bazojë rritjen ekonomike shumë më tepër në produktivitet të brendshëm dhe konkurrueshmëri më të madhe jashtë vendit, në mënyrë që të adresojë nivelet historikisht të larta të papunësisë, veçanërisht në mesin e të rinjve dhe grave. Në këtë institucion po kërkojnë kujdes të shtuar në menaxhimin e parasë publike që investimet buxhetore të sjellin zhvillim ekonomik. Duke ruajtur disiplinën fiskale të riprioritizohen shpenzimet publike në të mirë zhvillimit ekonomik. E sikur ekonomitë e vendeve të Ballkanit perëndimor, edhe ajo e Kosovës ndikim negativ mund të ketë nga zhvillimet në Bashkimin Evropian, Brexiti e zhvillimet në Turqi. Kjo pasi nga zhvillimet e atjeshme do të varen eksportet edhe më shumë remitencat e kosovarve që kanë goxha ndikim në zhvillimin e vendit.